turistët e huaj nga viti në vit duket se po shfaqin një interes të madh për të vizituar Shqipërinë. Ditët e fundit është shënuar një numër i lartë turistësh të huaj të ardhur kryesisht me kroçere mes detare të cilët kanë vizituar amfiteatrin e Durrësit, murin rrethues dhe pika të tjera arkeologjike. Gjeografia e turistëve që po vizitojnë Durrësin ka shkuar deri në vendet skandinave, pasi një pjesë e tyre kanë qenë nga Finlandia, Norvegjia apo dhe vendet të tjera nordike. Turistët shprehen të befasuar me Shqipërinë dhe veçanërisht me Durrësin që për ta është një nga qytetet më interesante në mesdhe. I jam impresionuar me ato që të ofron dursi, ku amfiteatri është mjafti veçant. Shqiprin e njëja vetëm si një emër shteti diku në Europë, por tashmë, ajo mund të kreasohet me Italina po me Kroacinë për pasurin kulturore që mbartë në vetë vete. Si pas burimeve nga porti Dursit, pritet që kroqerat të tjera të agjensive dë njohra turistike europiane të ankurohe në portin e Dursit, Qyteti bregdetar është i përfshirë në listën e vendeve më tërheqëse për të vizituar në mëzde, për nga rëndësi arkeologike, kulturore dhe historike që a i paracet.